Zonja dhe zotrin për shëndetje, kemi dalë jashtë studios e Sport Focus. Sot do të zhvillojmë një intervistë të veçantë, do të flasim me një kampion të madhë, Erkan Qerimaj. Për shëndetje. Për shëndetje. Kënaqësi të zhvillojmë të intervistë me ju, keni fituar gjithçka në karrierë për të rinjë, për të rritur, kampion Europe, kampion bote, kampion Europe, medalje bronzi, tituj të rëndësishëm, mjeshtri madh, kolonel, një rrugëtim i jashtëzakonshëm në sportin e peshëngritjes. Si do ta konsideroje këtë rrugëtim? Ju falenderoj për ftesën. Është një kënaqësi të ndaj me ju dhe publikun gjitha arritjet dhe emocionet e ngritjes flamurit shqiptar dhe rrugëtimin për të arritur diktor. Fillimi kam filluar në moshën 9-vjeçare në Shkodër dhe prindërit kur më kanë çuar në sport, nuk është se kanë menduar se unë do bëhem kampion Europë ose kampion bote ose medalist në këto nivele. Thjesht më kanë çuar në sport për të më heqë nga rruga, për të aktivizuar me sport, për të marrë me sport për shëndet dhe pastaj aty filloi rrugëtimi dhe fillimisht në palestrën e Shkodrës ishte qëllimi për të qenë më i miri në palestrë. Pastaj gradualisht në kampionatin kombëtar dhe kështu pastaj filluan në edhe kampionatet europiane për moshat e paratrive, ku unë shpalla 14 vjeç kampion Europën në vitin 2002. Pastaj në vitin 2003 dhe edhe kur ke arritje, ishte ajo mosbesimi që disa thoshin që mund të kesh pas edhe fat për arritje këto. Dhe kjo ishte edhe motivim më tepër për të arritur çdo vit me paratrit. Dhe pastaj kalimi nga mosha paratrive të trit ishte sepse thoshin që shumica në Shqipëri arrin vetëm me moshat dhe pastaj nuk arrin rezultate me trit dhe me trit. Dhe kjo me ka motivu, plus edhe mbështetja e babait dhe nënës time në fillim edhe më mrapa, sepse siç dihet një sportist për të arritur rezultate dhe për të majtë regjim dhe për të arritë gjithë të gjanë, për të qufë flamurin shqiptarë, në dënë dhe supportin e prindëve dhe të familjes. Me gjithë të shumë medalje dhe vazhdojnë të fitosh dhe në aknaq të gjithve, opinionin, familjen, miqtë, por jam kurioz, te ka i palmare si jutë, a ka më vënd për medalje? Faktikisht është e vërtet që ka marrë shumë medalje para të rritur dhe mungon një medalje aty që që mungon gjithë Shqipëris, që është medalje olimpike. Dhe unë i kam prekur nga botërori, europiani, lojërat mesetare, gjitha këto. Dhe edhe ne na mungon kjo medalje dhe vend ka prap. Dhe kjo është ajo që me motivon dhe përderi sa jam në gjendje ta realizoj stërvitjen, garën dhe përderisa unë e bëj me qef. Edhe garën e fundit ku ishim në kampionat botëror, them që sporti është jeta sportive, është interesante, ka sakrifica, ka mundime sepse siç di çdo gjë në jetë nuk arrihet pa sakrifica, ka lodhje, por ka edhe kënaqësi. Tani, ju morët pjesë në botërorin e zhvilluar pa kohë më parë me objektiv për të përgatitur për lojrat olimpike Paris 2024. Aty është me kualifikim, si po shkon ky proces? Irë me kampionatin në botëror në Arabi, ku unë futa në 15 mirët në botë dhe është një arritje, pasi ne luftojmë me shtetet fuqishme dhe Shqipëria nuk është diçka e vogël të futesh në 15 mirët në botë. Pavarësisht se opinioni dhe gjithë dhe media janë mësuar nga shpeshkënia gjithmonë me medalje. Për sa i përket procesit të kualifikimit, jemi në rrugtim dhe kemi kam plotësuar ato gara që duhen, do të plotësoj disa gara, dhe kemi edhe 2-3 gara të tjera dhe pak përpara olimpiadës del edhe rezultati pastaj. Si e karikon veten duke ditur edhe forcën e kundërshtarëve, rivalet që ke, si studion? Motivimi është një ndër e ke ka bukur është një ndër pjesët më të vështira të sportit elitar, pasi një sportist i niveleve europiane dhe botërore duhet të jetë çdo ditë i motivuar për të dhënë maksimumin në stërvitje. Dhe kjo nuk është aq e kollajt që të motivohesh çdo ditë dhe ky është ai synimi që i vën vetit për të arritur rezultatin, për të çuar flamurin, për aq sa ke mundësi, të japësh me të mirën për veten, për familjen, për
gjithë ato njerëz që suportojnë trajnerin dhe gjithë ato që sepse një sportist ka nevojë që të ketë njerëz motivues, njerëz pozitiv afër, që transmetojnë energjinë që ne edhe kur takojmë njerëz në rrugë që na urojnë, që gëzohen, e dallojnë tek fytyrat e gjithëve kur merr një medalje ose një rezultat, gëzimin dhe kjo është një pjesë e motivimit. Kur njerëzit të takojnë, të urojnë dhe të motivojnë, e shef se sa rëndësi ka ngritja flamurit. Një ditë ke largu gjithë ato lajmet e këqija dhe kjo është ajo që bën sporti. Ju keni një stërvitje shumë të vështirë, 6 muaj, 7 muaj për një garë të rëndësishme dhe gjithçka ndodh rreth 20 sekonda ose edhe më pak. Ne presim me ankth kur ju bëheni gati të ngrini shtangën. Po jam kurioz, ju çfarë mendoni në ato momente, në momentin më krucial të gjithë asaj përgatitje? Çfarë të vjen në mendje në këto sekonda? Ato janë pak sekonda, le aty duhet të mundohesh që të realizosh teknikën sa më mirë, të mos kesh mendime, sepse është edhe presioni i madh me kundërshtarët, me gjithë, me rezultatin, me ke punuar gjithë vitin për ato pak sekonda dhe në qofë se nuk arrin të realizohet si shduhet gjithë puna, gjithë viti që konë dam. Dhe e gjithë suksesi është e psikologjia që të t'i largohet gjithë ato dhe adrenalinën që ka gara, sepse gara ka adrenalinën e veçantë, të arrin të shfrytëzosh në pozitivitet. Mos kapin emocione negative, sepse ka shumë sportista që arrin rezultatet në stërvitje pasaj nuk e arrin garë. Për këtë doja të pyese, kam parë shumë sportistë që kanë rezultatet shkëlqyra gjatë stërvitjes, kur vjen momenti tek gara, ngecin, kanë një moment negativ dhe më pas, sidomos ajo prova e parë që mendoj që është shumë e rëndësishme, bien psikologjikisht. Është efekti garës, efekti garës sepse të shohin gjithë njerëzit dhe në stërvitje kur je dhe po të kesh njerëz të rinj që vinë me të pa, ka emocion, jo më të ishte një aktivitet ndërkombëtar që shef e gjithë bota, gjithë Shqipëria dhe gjithë ato. Normalisht ka emocione të larta dhe përveç asaj që ke punuar gjithë vitin, po edhe janë kamerat, gjithë ato që ndikojnë tek emocionet. Fatmirësisht unë kam arritë të shfrytëzoj për mirë, duke shkuar më lart se sa rezultatet e stërvitjes. Dhe kjo më ka ndihmuar që gjithmonë të arrij rezultate të larta, ta shfrytëzoj për mirë. Para këtyre kompeticioneve kaq prestigjioze si European, botëror, lojrat mesdhetare, ka ndonjë person veçantë që ti konsultohesh me të flet para garës? Kur jeni përgatitje për këto aktivitete të rëndësishme, përfshihen gjithë, duke fillu tek familja, nusja, djali, vllai, mami, trajnera, janë gjithë emocionum dhe presin dhe edhe këshillimi është me trajnerat, këshillimi për pjesën e Mesokolbi Çanakun, Tan Shpatën, pjesën e stërvitjes dhe këshillimi për teknikën, për gjithë ngarkesën, edhe gjithë suksesi është që të mos kalosh mbi ngarkesë. Që kur të jetë gara, të mos jesh mbi ngarkum, sepse ngaherë shumë sportista shkojnë të mbi ngarkum. Dhe nga ajo dëshira për të bërë shumë, ngaherë dëmton edhe vetin, dhe kjo është gjithë suksesi, domethënë që kjo është këshillimi dhe me njerëz të familjes dhe me trajnerë këto që mos kalosh në mingarkesë të lodhjes. Rrjetet sociale janë shumë të rëndësishme në këtë moment, marketingu, PR-i, edhe për sponsorizime. Ju si keni marrë dhënien me social media, Instagram, Facebook, postoni? Po, unë kam një marrëdhënie të mirë, mendoj, nuk është se jam shumë aktiv, por kam një marrëdhënie normale, sepse edhe vetë regjimi dhe stërvitje dhe to nuk është se t'japin shumë kohë për të qenë shumë, por mendoj si sportist kam një kohë normale për të shfaqë edhe ato rezultatet, për të shfaqë edhe njerëzit që na mbështesin dhe ato që na suportojnë dhe për të bërë gjithë atë punën që ne bëjmë, sepse është kjo që po bëni ju tashi si gazetarë dhe bëjnë gazetarët e tjerë, shfaqin gjithë ato punën që ne bëjmë gjithë vitin. Dhe gjithë rezultatet që ne çojmë flamurin dhe
po mos tien në media, dhe shumë njerëz nuk e marrin vesh ose në rrjetet sociale. Dhe kjo është një pjesë e punës tonë. Ka shumë tifoz, shumë komentues që shkruajnë komente, ju përgëzojnë, ju urojnë. I lexoni komentet? Po, unë i lexoj dhe mundohem që t'i kthej gjithve përgjigje, pasi siç thash edhe më parë, gjithë njerëzit që na urojnë, që na motivojnë dhe janë pjesë e rëndësishme e punës tonë, sepse kjo është një profesion që ne bëjmë dhe gjitha këto pjesë ndikojnë tek rezultati, tek se si shohin njerëzit ty, se si shohin gazetarët dhe gjithashtu ka shumë anë që nga ato që në mbështesin dhe janë pozitiv si ju dhe të tjerë. Pjesa më e madhe e ditës suaj pa diskutim është ushtrimi, stërvitja, regjimi, po jam kurioz edhe njerëzit pa diskutim të dinë çfarë bëni në kohën e lirë, si e kaloni diçka, sigurisht ju keni edhe një djal që merrni edhe me të, lexoni libra, shihni filma. Është shumë e vështirë në fakt kur je prind dhe kur të duhet të bësh dy e ndi stërvitje dhe kohën e lirë mundohem të shfrytëzoj maksimum me djalin, me nusen, me familjen, me kur kam kohë të lirë shkoj në Shkodër, takoj nanën, vllahën dhe familjarët dhe këto, dhe djalin e kam aktivizuar me sport, ka shku në klasë parë, shkon në after school, shkon pashkaj në një ekip që kemi aty tek që kemi futbolit dhe jam mundu që van, ta kemi kohën e angazhume dhe atë kohë që kemi pushim ta kalojmë me njerëz tonë më të rëndësishëm. Dhe si thash, është pak e vështirë kur të bësh dy ndi stërvitje dhe të kesh kohë të lirë. Pastaj do të takosh edhe miqt. Dhe miq shok dhe gjithë ato që na ftojnë sepse edhe duhet gjetë edhe kohë edhe për njerëzit që kanë dëshirë me kalu kohë me ne dhe që janë pjesë e punës dhe normalisht edhe për pjesën e intervistave gjithë ato të tjera me radhë. Pa diskutim, gjatë karrierës suaj keni kaluar edhe vështirësi, edhe shumë të mëdha. Jo vetëm kushtet në cilat ju jeni stërvitur, sepse ka qenë vërtet një periudhë shumë e vështirë, jo vetëm për peshngritjen, por për gjitha sportet. Por duhet pyes cili ka qenë ai momenti më i vështirë që ke menduar thellë dhe ke qëndruar. Ke thënë, tani, do vazhdoj, apo do të rriqem? Faktikisht, kjo e bën edhe më interesante. Në një, kur je një person publik, sportist, ose që ke arritje, të kesh kalu dhe vështërsi dhe t'i kesh arrit prap. Unë në vitin 2012 pata një, thush, moraj një pezullim nga Federata Botërore dhe pastaj me avokat shku me në gjykat dhe ky ka qenë momenti me vështirë i karrierës. Edhe pse unë ato vitamina që kisha marrë kisha deklaru, proces verbal, por rezultatin që ishin të ndalume ditën e garës dhe ky ka qenë momenti më i vështirë i karrierës dhe nuk kam menduar ta lej sportin në fakt. Thjesht kam kaluar momente shumë vështira dhe kam menduar vetëm ditën që unë do rikthehem përsëri edhe më i fortë. Dhe jam rikthyer pastaj në Izrael përsëri si kampion Europës. Kjo ishte një ditë e jashtëzakonshme për gjithë shqiptarët. Po, unë është interesante drejon kjo pjesë sepse unë kisha fituar shumë tituj. Po kur pastaj kur mora dënim dhe shkova në gjykat dhe atëherë u riktheva edhe një herë më i fortë, u gëzova edhe më shumë. Sepse gjithë ato që kishin njerëz që nuk besoheshin se kështu, pastaj kur e fitova prap titullin kampion Europë, po me kile më tepër nga 110-194, pati edhe më shumë jehon, pati edhe më shumë vlerësim dhe unë mendoj që edhe në jetë njerëzit rrëzohen, por gjithë suksesi është që momentin që rrëzohesh të ngrihesh dhe mos të rrish aty ku je rrëzuar. Sepse jeta është me sfida, jeta është me pengesa dhe jo vetëm sport, po në gjitha fushët e jetës, çdo ditë njerëzit kalojnë pengesa, në çdo profesion. Por suksesi i njerëzve është që i kalojnë pengesat dhe të ecin përpara. Sa e vështirë është për ju që të informoheni për gjithçka, për ditur çfarë vitaminash duhet merrni, proteina. Kjo pjesë ndodhi për shkak të mungesës së stafit, sepse po të kishim ne staf për shkakun, po të kishim një doktor që mban përgjegjësi. Sepse duhet të ketë një doktor, duhet të ketë një fizioterapist, që ta kesh stërvitje, sepse nuk mund të marrë përgjegjësi sportisti për çdo gjë. Me anë pamarsisht të tashin koha ka ndryshuar dhe me aplikacione që janë në telefon, ne marrim informacione shumë më tepër se sa përpara 15 viteve.
Dhe mund të marrësh informacion për çdo lloj gjaje, po përpara s'ka pas, adash të duhet ketë disa përgjegjësi duhet i marrë doktori, fizioterapisti, jo sportisti. Sportisti unë mendoj duhet të jetë sa më i qetë të bëjë stërvitje, sepse sa më shumë njerëz që të jenë siç janë ekipet më të mira në botë që kanë staf, që punojnë me staf. Ne këtë gjë hala se kemi arritë faktikisht. Janë bërë shumë ndryshime për mirë, palestra re, ndryshimi i ligjit për shpërblimet, gradat që kemi marrë, gradat honorifike që kemi marrë dhe këto, por ka dhe disa mungesa që duhet të rregullohen, kjo pjesa punës në staf, kjo pjesa e vlerësimit edhe të duhet fillu të vlerësohen edhe një kampion kombëtar, sepse, dakord, ne kur dalim kampion Europë, kampion bote, vlerësohemi, po problemi është që si do shkosh deri aty? Sepse duhet një suport për shku deri atje. Pikërisht është një stërvitje që ndodh çdo ditë. Po, është një rrugtim që është 10 vjeçar ose 15 vjeçar. Për të kërkuar një triut ose një fëmijë për të dalë kampion botë ose kampion Europë, duhen 10 vite ose 15 vite sakrificë. Megjithatë, ju keni qenë një brez i jashtëzakonshëm për këto arritje që keni bërë në ato kushte mizerabel, duhet të thënë, me pak informacion, me pak mbështetje, ose as pak mbështetje herë pas here, dhe të keni arritur të shkoni në nivelet më të larta, kampionë Europë, pestin në botë, tretin në botë, suksese në lojet mesdhetare. Po kush të motivon? Cila është ajo cilësia jote më fortë që ti në momentet vështira ke arritur që të ngrihesh sipër, ti anashkalosh gjitha mungesën e stafin stërvitje, mungesën e mbështetjes financiare që është element shumë i rëndësishëm dhe ke thënë që do e bëj këtë gjë. Porti që unë bëj ose çfarë do të punet, unë mendoj që pasioni për punën dhe dëshira për të punu dhe kënaqësia për ta vlerësuar atë punë që bën. Mendoj se janë çelësi i suksesit. Në qoftë se ndihesh mirë te një punë dhe i vend disa objektiva vetit dhe çdo ditë shef edhe gabimet gjatë stërvitjes, sepse duhet analizu. Çfarë do të punë, do të bëj analizë. Ku janë gabimet, çfarë duhet përmirësojmë që të jemi më lart. Dhe kjo mendoj se ka qenë çelësi i suksesit, pasioni, dëshira, vullneti. Kur arrin një medalje të rëndësishme si kampion Europë ose kampion botë ose medalist botëror, njerëzit të urojnë, të dhurojnë shumë kënaqësi kur ndihesh i vlerësuar. Dhe pastaj do ta përsëritësh. Jeta e sportistit është një jetë ndryshe. Sepse njerëzit paguajnë për shkum palese për të marrë trupin në formë. Kurse një sportist banon stërvitje, marrë trupin në formë, shefë dhe vende që nuk i ka pap, po ashtu dhe shpërblehet për ato medalje, pa mbarësisht se a dasht me kanë përpara ato ndryshime që janë bërë ligjore, po tash janë, një i ri, në qofë se arrin një titull europian ose botëror, përveç se ka kënaqësinë që pa amonit botës, por edhe shpërblimit. Pikërisht tek të rinë doja të ndaleshim fakt dhe dua të pyes se ka edhe shumë të rinë që e dashurojnë sportin e shtangës, pavarësisht se është një sport i rëndë, po në tërsi për gjithë të rinë, çfarë këshille do jepi që të merren me sport? Nuk ka rëndësi shtangë, basketbol, volejbol, futbol, mjafton të merren që ta dashurojnë këtë gjë. Ne kemi bërë bashkë edhe me federatën, komitetin olimpik, bashkinë dhe gjithë këto institucione që na suportojnë ne, kemi bërë shumë thirrje për të rinjtë që të merren me sport, që të merren me aktivitet fizik, sepse janë bërë problem shumë qëndrimin e telefon, qëndrimin e rrjetet sociale dhe problematika për të largu të rritë nga droga, alkoli dhe gjitha këto probleme. Unë mendoj që aktiviteti fizik dhe sporti është një ndër gjërat që më të mira që mund të bëjnë të rritë. Përveç se do shkarkojnë energjitë negative, po do ndihen mirë dhe pastaj në vitet në vazhdim, çfarë kemi ne më të rëndësishme në jetë? Kemi shëndetin. Do investojmë fillimisht tek shëndeti, pastaj tek gjitha punët e tjera. Në qoftë se ne bëjmë një orë në ditë stërvitje, ne po kujdesemi për shëndetin tonë. Keni parë tek ta pasionin, dashurinë e madhe. Duket sikur ka diçka tek ky brez që ndalon në një moment. Ju si i keni parë të rinjt? Po ka, ne kemi të ri, duke fillu nga Artjan Kofsha, Enkelida Carja, që kanë marrë medalje
europiane dhe botërore me të rritë, kemi Kristi Ramadanin, Sajmir Lagjen dhe disa të ri që kanë arritë rezultate dhe mendoj që unë shof që janë punojnë, kanë vullnet. Pastaj nuk edhe mund t'i paragjykojmë gjithë brezin, se ka si gjithë, ka të ri që punojnë, ka të ri që nuk punojnë, ka... E vërtet është, po duket sikur i duan gjërat i arrin lehtë, kam kuptuar. Po, kjo është edhe, unë mendoj që është edhe pjesë e natyrës njerëzore, që jo gjithë kanë qejf më lodh shumë me pas lodhje të mallë, po... Po nuk u lodhe shumë, nuk bërë si erë, kanë që Rimaj, Briken Calja, Godeli, sportistë tjerë. Këtë duhet ta kuptojnë edhe shumë e rëndësishme është që mas çdo fitimi të një medalje duhet të rrish me këmbë tokë. Duhet të kuptosh që thjesht, si gjithë tjerë, thjesht i thjesht, punosh dhe të arrish përsëri rezultate. Nuk është se është se mora një medalje dhe mbaroi gjithçka. Duhet të kuptosh që duhet të kuptojnë të rinj që duhet të arrin ka para tri, ka tri, ka të rritur, ka botëror, ka olimpiad, ka gjitha këto dhe gradualisht po të rrish, po të punosh si duhet dhe me objektiva dhe me bësh analizë ku janë gabimet, do të arrish sa më lart. Ju më thatë që edhe djalin e keni futur në sport. Do doje që dihte gjurmët tuaj apo mendon që është një disiplinë shumë e vështirë? Po unë faktikisht kam dëshirë të provoj dy tre sporte, sepse është i vogël 6 vjeç dhe ka kohë për të provu. Dhe e më rëndësishmja është të merret me sport. Merret me aktivitet fizik. Pastaj zgjalli një sport ku suksesi është që kohën që kalon aty, mos ta kaloj si detyrim, se më ka që baba në stërvitje, po ta kaloj si knasësi. Në momentin që një fmi knaqët duke lujt, duke ba sport, duke pas aktivitet fizik, pas forcime, pa mundime, më dhe që aty është suksesi i prindit. Pastaj në qofë se e ka talentin dhe e ka falzoti talentin dhe vullnetin dhe këto, normalisht do shpërthej në qëfar do sportit. Për arritjet e tua të jashtëzakonshme edhe nga qeveria shqiptare e vlerësuar me disa medalje, ke marrë çmimin mjeshtër i madh, kolonel së fundi, po cili ka qenë... Marrë gjesh Kastrioti Skënderbeu nga presidenti Ilir Meta. Po edhe edhe atë medalje je ke shumë medalje, tham. Po cili është që... cili është më i veçantë? Po unë mendoj që gara që kemi bën në Izrael, që kishte rikthimi që u shpalla kampion Europë, është një garat më të bukura të karrierës. Pse? Ishte një rikthim mas asaj periudhë vështirë që unë kalova, plus që gara u ndoq shumë në Shqipëri dhe ne ishim unë dhe Daniel Godelli po luftonim ngar me Rust. Rust dhe ekipet e tjera kishin kushte shumë më të mira se ne. Staff, kushte, gjitha këto. Dhe të dali një nga Shqipëria, pa doktor, pa fizioterapist, vetëm me një trajner, dali kampion Europë, kjo është diçka fantastike. Ke pasur shumë ëndra, besoj ke realizuar. Kam përshtypjen mund të kenë mbetur edhe një, janë lojrat olimpike? Po, por them drejtën, me gjithë ato medalje që un kam arrit dhe tash jam në një pikë që duhet të bëj sport aq sa të kem mundësi dhe të arrij rezultate, por pa stresu shumë vetin sepse momentin që kam arrit shumë rezultate, në qoftë se e ka shkruar Zoti për të arrit medaljet e tjera, faleminderit dhe do të jap maksimumin. Mirë, Erkan Qerima, ishte kënaqësi të zhvilloja këtë intervistë me ju. Ju uroj suksese në vazhdim. Gjithashtu ishte kënaqësi edhe për mua dhe unë ju falenderoj dhe ishte shumë kënaqësi të thuajmë gjitha këto gjëra për gjithë publikun, për të rritë dhe kam edhe një mesazh për të rinjtë që të marrin sa më shumë me sport dhe mos ta kalojnë kohën kot, po t'i vënë objektiva vetë, si në sport, si në art, si në punë që të bëjnë dhe koha duhet të shfrytëzojnë maksimum sepse është shumë e rëndësishme. Miq të Sport Focus, kemi mbritur në fund të kësaj interviste signifikative me kampionin e madh Erkan Qerimaj. Mirupafshim.